Qeveria vendosi të rrisë me 3.3% të gjitha kategorit e pensioneve në Shqipëri. Ministre Financave Delina Ibrahimi u shprese kuj indeksim pensione vjen vjenë sindim për të përbaluar shtrintimin e produkteve në Shqipëri. Kaluam është indeksimin me 3.3% i pensioneve për të gjitha kategorit e pensioneve. Pra dhe për pensionet e plota, dhe për pensionet e ple... pjeshme, dhe për pensionet e reduktuara, ato të invaliditetit, pensionet në qytet, pensionet në fshat. Përsa në timon kjo rritje pensionistët, Inflacioni në muajnë shkurt ishe në vlerën e 3.9%, ose thë ndryqe, qmimet në vendu rritë me satarish me 3.9%, nërko qeveria vendosi një rritë e prej 3.3% të pensioneve, duke mos reflektuar realitetin në raftet e dyqaneve fakt, parashikimi shikimi fillestar për indeksimin e pensioneve në budgetin e shtetit, ka qënë për një vlerë të përafërt me 2.4%, Në këtë vitë morëm uh, një vendim ndryshe, ne uh, vendosëm që për shportën e pensionistëve të bëjmë një rritje me 3.3%. Pra si pas ministres, qeveria ka rritur nivelin e ndeksimin me 0.9% krasuar me para që kishë ndarë më njanë, kur miratoj budgetin vjetor për 2022 për këthyrën e para. Fjalët e ministres do të thonë se rritja e indeksimit nga 2.4% në 3.3% është e barazvlefshme me 135 lekë në muaj, gjithmonë duke marrë për bazë pensionin mesatar në qytet, e jo në fshat që është mesatarisht në vlerën e 9295 lekëve. Kësisoj, arka e hapur për pensionistët që përbënë edhe shtresën e shëqërisë që ndjenë më shpetë rritën nga lopande të, të qimjeve, do të thot një buk masive më shumë në muaj, që nuk mund të shoqërojtë mas gjë tjetër.